Zdaj gadi, če svida tenis na Sezaj Soroji. Zdajmo mini doti v na Dulu v tem portop. Kastrati. Brown. Pa vona na Gjusen distanci, sakt. Njështë skuadrë shumë e disciplinuar se për këtë të dyja le parteve. Ja njëva për tre, Sharon. Në treshe që i duaj. Kërkën të lirohet Kastrati, e bëni gjithë të tjilë. Për tre, kundër për gjigjet. Skuadrën e Trepçës. Beshenberg, një step back. Provonë dhe kë. Vazhdojnë të gasë që farë ka shpërfaqëve dhe klubi. Brejtë shumë e mire. Drilon e Rizi, topi vjedhur. E Rion Kastrati, shkon me ta bëjnë, Sharon. Lëvizë dhe ti crossover. Dueli shumë i mirë me këndushtarën e ti. Për tre, Jan Jeva. Po ndohet Ponte Prizreni aty ku po jetë ndora. Dhe në me tani të lëndoj Trepçën. Kastrati. Asë se nuk duhet të lijet i lirë. Një minutë e mbetur në qërëku në parë. Kendrick Brown. Provon për tre. Kundër për gjigjet. Kishtë bërë një start të mrekullueshëm. Ismaili. Provon për tre. Sharon. Meriton Ismaili. Burke. Kombinimi me Zenelaj. Shumë e letë kjo për ta. Nuk arrinë të bëjt topin për vete në fond. Ismaili krejtësisht të lirë. Meriton Ismaili. Brown. Bukur e vërrejnë hapin e Ajrizit. Në nënkoshaj. Në mesin e ty lëtareve. Ajrizi. Në përvojnë e madhe gjenë apsirën. Reins. Në shkoj vetë përsëri në ato situata. Një për një me Zenelaj. Shonan Reins. Da, në këta aksion duke që e përsia do të mbyllet për skuadrën e Pontes për tre Reins. 7 pik më radhë. Fake shumë i mirë i ti, lirohet nga mbulimi që po i bënd të Jan Jeva, nuk shënon me ribandin ofenziv dhe e përmison vetë në drilon Ajrizi. Ofenziv, 5 pik, Burke, shpërthyjes drejt koshit. Porta me Arnold, Ajrizi, në ansore për tre, shënon, drilon Ajrizi. Impresive, gjithë më fushën në mështare. I pa dhe menë që këto, Andrew Gordon e ka vjedhur, Dashon Burke. Mbrojtje, në zbitje shpejtë, Kastrati një euro step i provuar, mbrojtja mire Janjevës. Mirë po Kastrati gjenë, 5 sekunda për Teschenberg, që të shkoj vetë, një hapana, shprovon treshen, Shannon, Teschenberg. Janjeva, asistan Teschenberg në mjaftë mirë, këtu Mohamed Ali Janjeva, me të shkelqyre Teschenberg. Dukum dhe një, shkon i vetën Berg. Ashtë briljant, Kastrati me Jan Jeven, një duel shumë interesant, Burke me një tjetër tonë të vjedhur, është në aksioni edhe pak sekonda, Burke! Më i miri në qëreku në tretë. A i kalën të Burke, shërbedh Ismaili në nënkosh, shënon! Kërkon edhe një faullë, një punë mundësi e dytë për Trepçën, Kendrick Brown. Posicionohet në pozitin e ti preferuar. Në shpejt Ivan Koljevic, aksioni shkon të Burke. Koljevic, lirohet, provon për tre, Ivan, marë fond. Arnold, Burke. Koljevic, mjaf mirë Zenelaj. E përfundon këtë aksion qëndisur. Dhe këtu që cohet gjithë shka në Sezaj Soroj. Ponte Prizreni, të reguhet më e mirë. Për një nuansë sësa skuadra Trepçës në cila luftoj tërë në fond një për pjesa dytë ishte pak sa zbet në energji.